Po, sa i përket kontratës apo projektit më madhor që ka pas Kosova dhe më të zhurshëm nga shumë opinione dhe qytetarët, është vërtet që autostrada Arben Gjatheri është dashtë përfundoj për 42 muaj. Nuk ka përfunduar dhe kanë lindë problemet o të ndalet projekti si i tërë dhe të shkohet në arbitraj, o ne të detyrohem të paguim ata që ne nuk e kemi implementuar kontratën me përpikmeri. Dhe është debatuar edhe në kuvend, ka marrë vendim qeveria Kosovës që do baj pagesën prej 53 milionëve dhe ne për me zidat ndoshta matë themi matë miren që i kontribon zhvillimit të projektit, kemi vendosur si qeveri e Kosovës që do bëhet pagesa prej 53 milionëve dhe të përfundoj projekti. I tërë projekti është në fazën përfundimtare, i numrojmë ditët, por prurimi i projektit bëhet me 29 maj dhe kështu që e përmbyllim edhe me pagesë, por edhe si kontratë dhe mendoj që qeveria Kosovës për 18 muaj e ka bërë më të mirën të mundshme dhe po thuaj se 65% edhe të buxhetit edhe tërë projektit janë kryer për 18 muaj. Dhe mendoj që duhet t'i gëzojmë një faktit që ne po e kemi këtë autostradë që e lidh me korridorin apo korridoret pan-evropiane dhe i lidh dy shtetet dhe ka impakt pozitiv edhe në zhvillimin ekonomik, lëvizjen e lirë dhe e shkurton kohën e çdo qytetari që jam syn asaj rrugë, qoftë nëpër komuna që i përshkon, por edhe Shkupit dhe qendra të tjera. Përmendet 53 milion që nëse arbitrajin edhe debatin kuvend dhe një dy gjëra teknika, a është paguar e plot shuma prej 53 milionve? Dikun 65% të shume janë paguar, ombet edhe pjesa tjetër dhe mendoj që ne përmbyllim obligimin ton ndaj kontraktit. Edhe është thënë në media që dikun 600 milion është kostoja për 55 km autostrad, kjo i bie 600 milion plus këto 53. Po, ajo që mund të themi, sepse unë e kom gjetë në nënshkruar kontratën, por nuk duhet që të hyje, sepse më varet prej reliefit, më varet prej kushtet. Mund kushtoj 1 km edhe 100 milion, mund kushtoj edhe 2 milion, mund kushtoj edhe 10 milion. Pra ndaj më varet prej terenit dhe kushtet dhe nuk mund të thosh që një autostradë në Kosovë ka kushtuar kaq, por në ti nëse shkon në për terenet papërshtashme, dhe ko e rrit kjo kostën, prandaj asnjëherë nuk mund të jetë fikse. Nuk po e kontestoj milionin për kilometër, por vetë i tërë projekti i kësaj autostrade me gjithë 10% që ka pas punë shtese krejt, do t'i kushtoj Kosovës dikun 700 milion.